Shëndetit të dashur nxënës, uroj të jeni mirë. Vazhdojmë përsëri me videon për mblesë në lëndën e matematikës. Temat që do të trajtohen gjatë kësaj jave janë rrotullimet dhe kontet e drejta. Diskutojmë së bashku sekondat dhe minutat 2 orë. Rezultatet e të nxënit. Dallon një rrotullim të plot, gjysmë dhe çerek rrotullimi në drejtim orar dhe kundëror. Identifikon një sitmatse të kohës. Sekonda, minuta, ora, dita, java, muaj dhe viti, matë aktivitete që kryhen me sekonda dhe minuta. Tema e parë, rotullimet e kontet e drejta përforcojmë. Kujtojmë, drejtimi orar, shigjeta lëviz në të djathtë. Çerek rotullimi, kur shigjeta lëviz nga 12 deri tek 3. Gjysmë rrotullimi, ku shigjeta lëviz nga 12 deri tek 6, pra në të djathtë, quhet drejtim orar. Ku shigjeta lëviz nga 12 deri tek 9, kemi drejtim kundëror, pra çerek rrotullimi. Kurse nga 12 deri tek 6 në të majt, përsëri kemi gjysmë rrotullimi me drejtim kundëror. Kaloj tek faqja e librit, situata e parë. Në radhët e dhënë do të ngjyrosni çerekun e rrotullimit, gjysmën e rrotullimit dhe rrotullimin e plot. Pastaj do të plotësoni sa çerek rrotullimi ka rrotullimi i plot dhe sa gjysma rrotullimi ka rrotullimi i plot. Kalem tek situata tjetër. Shkruaj dy mënyra të ndryshme me të cilat fytyra e qeshur do të rrotullohet për të shkuar në pozicionin e ri. Aty është paraqitur çerek rrotullimi. Për ndihmë mund të përdorësh fjalët drejtim orar, drejtim kundëror, çerek rrotullimi, gjysmë rrotullimi dhe rrotullimi i plot. Situata e tretë. Shino me tik ose me v kontet e drejta në këto figura. Nëse e mbani mend javën e kaluar, ne ndërtuam një kontrollor. Ky kontrollor na gjente kontet e drejta. Me këtë ju do të gjeni në figurat e dhëna tek trekëndëshi, trapezi, detyrë, vizato disa figura gjeometrike dhe gjej këndët e drejta duke përdorur kontrollori. Tema e dytë. Diskutojmë së bashku, pra kapitulli koha. Koha është një matje e zhvillimit të ngjarjeve nga e kaluara në të tashmen dhe në të ardhmen. Shigjeta e kohës do të thotë që koha lëviz nga e kaluara në të ardhmen dhe jo në drejtim të kundërt. Pra, koha nuk mund të kthehet më. Kohën nuk e shohim, prekim apo shijojmë, por ne mund të matim kalimin e saj, ka dje, sot dhe nesër. Njësit matëse të kohës, njësia bazër sekonda, minuta, orë, ditë, javë, muaj, stin, vit, dekadë dhe sheku. Një sekundë është e barabartë me 1/60 në minutë. Një minutë 60 sekonda, një orë 60 minuta, dita 24 orë. Java 7 ditë, muaj është 28, 29, 30 ose 31 ditë. Stina 3 muaj, viti 365 ditë, dekada 10 vjetë dhe shekulli 100 vjetë. Me çfarë matim kohën, shikojmë në faqen e librit, ne na janë paraqitur disa njësi matse, ora digitale, ora analoge ose orë me akrepa, telefoni, orë me rërë, kronometër, kalendar i vitit dhe kalendar mujor. Ora digitale dhe analoge. Ora digitale është vetëm me numra. Ajo tregon orën nga numrat 1 deri 24 në anën e majt, kurse në anën e djathtë tregon minutat me numrat nga 0 deri 59. Ora analoge është edhe me numrat dhe me akrepa. Lëvizja krepave të regon për orën, minutat dhe sekundat. Detyrë, do të ndërtoni një orë analoge. Vazhdojmë me temën e tretë, sekundat dhe minutat. Si është ndërtuar ora? Po të shikoni, së pare në bjë në sy fusha e orës, e cila është në gjyre barë. Ora ka 12 numra, pra nga 1 drejt tek 12. Ka 3 akrepa. Akrepi i shkurtër është akrepi i orës, të cilën e kemi tek ora 10. Akrepi i minutave është tek 12, e cili është pak më i gjatë,
dhe akrepi sekondave, i cili është ngjyrë e kuqe dhe më e hollë. Ndërmjet dy numrave ka 5 minuta. Po të shikojmë me vëmendje, nga 12 deri tek 1 kemi 5 minuta, nga 12 deri tek 2 10, 12 deri tek 3 15 ose çerek, nga 12 tek 4 tek 4 20, tek numri 5 25 minuta, tek numri 6 30, tek numri 7 35, ke numri 8 40 minuta, ke numri 9 45 minuta, tek numri 10 50 minuta, tek numri 11 55 minuta dhe tek numri 12 60 minuta që u bën 1 orë. Kur akrepi minutave bën një rrotullim të plot, ka kaluar 1 orë. Pra 1 orë ka 60 minuta ose 60 në një vit sipër. Dhe 1 minutë baras me 60 sekonda ose 60 me 2 vija sipër. Kalim te faqja e librit. Aty na është paraqitur një sfidë 1 minutëshe. Sa kupe mund të vendosisht një mbi një për të formuar një kull? Pra ju i dini kullat që ndërtojnë me kupe dhe prindrit do të va matin me kronometrin e telefonit se sa kupe do vendosin njërë mbi tjetrin. Dhe sfida tjetër është sa moneda mund të vendosisht një mbi një për të formuar një kull. Kalip të faqa tjetër, shkruaj për sa sekonda mendon të kryesh së cilin nga veprimtaritë më poshtme. Kërkoni prindërve që të matin kohën e saktë. Veprimtarit do numëroni deri në 100, do thoni alfabetin, do thoni tabelën e shumëzimit dhe hedhë prej stopin. Një herë do shkruani pa e matur në sekonda, pastaj me matje në sekonda. Do shikoni ndryshime. Pastaj do plotësoni fjalit. Një minutë sa sekonda ka, gjysma e minutës sa sekonda ka dhe çereku i minutës sa sekonda ka. Detyr, do plotësoni fletorën e punës njësoj si faqja e librit, pra do shikoni veprimtaritë dhe do pa i matur do i shkruani në sekonda dhe duke i matur në sekonda. Kalim ke tema 4, sekonda dhe minutat. A mund të tregonin kohë në sekonda, minuta ose orë? A funksiononin gjithmonë? Tu kam paraqitur orët e mëparshme që janë përdorur herët, orët me ujë, orë me diell, orë me një akrep, orë me rërë. Pra, po të marrim orën me diell, a funksionon ajo kur është në ditët me shi? Jo. Po edhe këto orë tjera, asnjëra nuk na paraqet sekondat dhe minutat. Mjetet matse, të cilën na tregon më sakt janë telefoni, ora digjitale, ora analoge, orë dore dhe kronometri, të cilën e përdorin atletët. Një orë është e barabartë me 60 minuta. Një e dyta orës o gjysma orës është 30 minuta. Një minut ka 60 sekonda. Një e dyta e minutit ose gjysma e minutit 30 sekonda. Një e katërta e minutit 15 sekonda. Shikojmë të faqja e librit, eksplorojmë. Për të kryer disa nga veprimtaritë më poshtme, duhen sekonda, disa minuta. Për këtë përsëri do të ndihmojnë prindërit. Për shembull, si mendoni ju pulit sytë? A u duhet shumë kohë apo është kohë shumë e shkurtër, pra pulitësi do të shkuajmë tek sekonda, se bëhet veprim shumë i shpejt. Bën dush, pra veprimi është pak më i gjatë dhe e shkuajmë tek minutat, po kështu edhe tek tjerat. Detyr, plotëso, për sa kohë, minuta ose sekonda, mund t'i kryesh këto veprimtari, loj në litar, duke ngrën mëngjes, duke kënduar një këngë, duke ngjitur shkallët, duke vrapuar rreth shtëpisë dhe duke larë dhëmbët, do t'i shkruani poshtë tek vijat secilën. Punë të mbarë. Mirupafshim.